ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Diplomati britanez David Cameron rikonfirmon mbështetjen e mbretërisë së bashkuar ndaj Kosovës. Serbia nuk ja lejon ministrit Xhelal Sveqa vizitën në Lugin të Preshevës. Mergimtarët sulmojnë policët kosovar në Merdar, arrestuan tre prej tyre. Moti sot i vranët e meshit, temperatura më e lartë 13 gradë Celsius. Përshëndetje të ndëruar dëgjues, jeni me edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju jam unë Arvenita Marmullako, operatori në transmetim Astrid Demaku, redaktori edicionit Shep Mustafa. Anglia do të vazhdojë mbështetjen për Kosovën në të gjitha mënyrat, ka thënë Prishtinë ministri i punëve të jashtme i Mbretërisë së Bashkuar David Cameron. Ai sot është takuar me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe ministren e punëve të jashtme Donika Gërvalla. Cameron pas takimit me ministrën Gërvalla ka deklaruar se një nga gjërat më të rëndësishme në arenën ndërkombëtare është stabiliteti i Ballkanit Perëndimor. Albana Bajrami. Presidentja Vjosa Osmani në takim me sekretarin e jashtëm të Mbretërisë së Bashkuar David Cameron kanë diskutuar për situatën e sigurisë në rajon dhe më gjerë me çraste ka informuar sekretarin anglez për përpjekjet e vazhdueshme destabilizuese të Serbisë përfshir aktin terrorist kundër Kosovës më 24 shtator. Në këtë drejtim presidentja foli edhe për grupe terroriste të mbështetura nga Beogradi, të cilat vazhdojnë të krijojnë frikë brenda komunitetit serb. Ndërkohë në komunikatën për media thuhet se Osmani ritheksoi rëndësinë e antarësimit të Kosovës në NATO, duke filluar me përfshirjen në partneritetin për paqe si hapi domosdoshëm për të siguruar paqe dhe siguria fatgjate në rajon dhe më gjerë. Gjithashtu ka potencuar edhe rëndësinë e antarësimit në Këshillin e Evropës për fuqizimin dhe avancimin e mëtejm të drejtave të njerëzit. Ministri i punëve të jashtme i Mbretërisë së Bashkuar David Cameron është takuar edhe me ministren e punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla, ku më pas në konferencën për media ai ka siguruar Kosovës mbështetje të madhe. Cameron tha se Britania do ta ndihmojë Kosovën në proceset nëpër të cilat po kalon, derisa ka theksuar se e mbështet në të drejtën e saj për të nga të tjerët. Britania e Madhe duhet që të ndihmojë shteteve të tjera të ketë stabilitet. Dhe kjo që përbëjmë ne në Kosovë do të vazhdojë. Keni pasur sfida të plota në korrupsion, në ekonomi. Sfida kryesore është për të ndërtuar një shtet që është i sigurt për të gjithë komunitetet. Ndërkohë ministria e punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla tha se ekziston një konsensus së gjithë shoqëror që Kosova të jetë pjesë e Perëndimit. Ekziston një konsensus i fuqishëm shoqëror me një përkrahje mbi 90% për integrimin në strukturat euroatlantike. Pra Perëndimi ka nevojë për një strategji të re. Perëndimi ka qenë gjithnjë i suksesshëm atëherë kur ka pasur një qendrim të qartë dhe të vendosur. Kjo është vizita e parë një sekretari të jashtëm të Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë që nga viti 2016. Ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveqa kishte planifikuar që sot të vizitonte shqiptarët që jetojnë në Serbi, por vizita e tij është anuluar në momentet e fundit pasi shteti serb nuk ka dhënë leje për qëndrimin e ministrit Sveqa në Serbi. Barda Shkreli. Përmes zyres ndërlidhëse në Beograd, Ministria Jashtme kishte kërkuar leje për qëndrimin e ministrit të brendshëm Xhelal Sveqës në Preshev. Vizita është anuluar pasi autoritetet serbe nuk kanë dhënë pëlqimin për këtë vizitë. Vet ministri Sveqla këtë akt të Serbisë e ka vlerësuar si qasje destruktive dhe si shtypje të vazhdueshme të këtij shteti ndaj shqiptarëve të Luginës. Ky refuzim pa asnjë arsyetim nga Serbia disa orë para realizimit të vizitës nuk zbe qëllimet dhe angazhimin ton për shqiptarët e Luginës. Ndër të tjera nuk do të zbe as dëshirën dhe qëllimin tim për realizimin e vizitës atje për të ndarë me shqiptarët e Luginës shqetësimet e padrejtësit me të cilat ata ballafaqohen dhe angazhimet e institucioneve të Republikës son për ta. Ne do të veprojmë mbi parimet e reciprocitetit si vlerë e barazisë mes dy shteteve tona, ka shkruar Sveqla në Facebook. Kurse njohësja rrethanave politike në vend Arta Tahiri thotë se Serbia tash do ta përdor kartën e reciprocitetit sa i përket vizitave të zyrtarëve shtetëror në territorin e saj. Serbia tashmë don të thotë të tregoj kokëpërtinë e saj të vazhdueshme sa ka do të thonë lidhje me këtë çështje dhe mundohet pikërisht pavarësisht se ka qenë do të thotë vizitë e deklaruar më herët dhe është kërkuar leja për qenë pjesë e kësaj vizite, është refuzuar mendoj që në një mënyrë të njashme
pikërisht për të krijuar një situatë destabilizuese sa i përket kësaj çështje. Ministri Sveqa kishte pranuar ftesën nga Nevzat Lutfiu, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar për vizitë në Preshev, Medveç dhe Bujanoc. Sipas agjendës ishin planifikuar takime në selitë e Këshillit në tri komuna, si dhe me deputetin e vetëm shqiptar në parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i deputetit shqiptar në kuvendin e Serbisë, Shaib Kamberi, ndaj moslejimit të vizitës së ministrit Xhelal Sveqa në Luginën e Preshevës. Ai në Facebook ka deklaruar se dënojnë ashpër këtë qasje të vazhdueshme nga qeveria në Beograd, e cila vazhdon me gëtojzimin në Luginës së Preshevës. Kamberi tutje ka thënë se vizitat e zyrtarëve të Republikës së Kosovës e Shqipërisë në Luginë të Preshevës nuk janë vetëm të nevojshme, ato janë të domosdoshme e duhet parë si të zakonshme, si që ndodhë në të gjitha vendet demokratike. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive, tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Sot rreth orës së 10 në Mërdar ka ndodhur një incident ku patrulla e policisë është sulmuar nga persona të ndyshuar mergimtar të cilët po lëshonin Kosovën pas festave të fundvitit. Në këtë rast lëndime trupore kanë pësuar dy zyrtar policor. Zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës, Floria Ahmeti, ka thënë se lidhur me rastin janë shoqëruar për në stacion tre të dyshuar si dhe kanë nisur hetime për veprën sulm ndaj personit zyrtar. Në pikalimin kufitar në Mërdar ka filluar të shtohet fluksi dhe pritjet në dalje të Kosovës. Sipas të dhënave të qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, pritjet aktualisht në këtë pikalim janë deri në 120 minuta. E aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës Adem Jashari ka bërë të gjitha përgatitjet e duhura në rast të ndonjë fluksi të udhëtarëve. Pritjet e mergimtarve tam për të dalë nga Kosova mëngjesin e sotëm kanë filluar të jenë më të gjata. Sipas qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, pritjet më të gjata për të dalë nga Kosova janë në Mërdar dhe të Dhejoj Bar. Sipas të dhënave më të fundit, pritjet në Mërdar aktualisht janë deri në 2 orë dhe kolona e makinave është rreth 1500 metra gjatë, kurse në pikë kalimin të Dhejoj Bar pritjet zgjasin në 80 minuta me kolonë rreth 500 metra. Në pika tjera s'ka kolona as në hyrje as në dalje dhe pritjet zgjasin vetëm 3 deri në 5 minuta. E përsa i përket fluturimeve në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, zëdhënësja Valentina Gara i tha Radio Kosovës se janë përgatitur për çfarëdo fluksi të udhëtarëve. Gjatë këtij viti, duke pasur parasysh se nga 8 hyrje dalje, cilat i kemi pasur tani aktualisht, do të bëhen 12 hyrje dalje, dhe të gjitha masat janë marrë që çfarëdo fluksi të udhëtarëve të jemi në gjendje për ta procesuar. Gara ndër të tjera thekson se janë shtuar edhe tre linja të reja ndërkombëtare. Duke pasur parasysh që jemi vetëm në datën 4 të këtij muaji, ne nuk mund t'japim ndonjë shifër apo ndonjë informacion të saktë për lëvizjen e lirë të qytetarëve të Kosovës pas liberalizimit. Për arsye se është edhe koha e festave apo kthimi i bashkëdhëtarëve në vendet ku ata jetojnë. Megjithatë, ne kemi dy destinacione shtesë, destinacioni e Luksemburgut dhe destinacionin për Riga, po ashtu kemi edhe destinacion në Izmirit, të cilët do të filloj dikun nga muaj qërëshor. Me gjitha të, ajo tha se viti 2023 është përmbyllur me 3.4 milion udhëtar, apo 20% më shumë se vitin 2022. Në gjykatën themelore të Prishtinës sot ka vazhduar gjykimi në rastin ku deputeti nga PDK Gjavit Haliti akuzohet për sulm ndaj kolegut të tij nga LDK Arben Gashit. Haliti tha se me Arben Gashin nuk kishin pasur kurfar të keqe që babane ti e kishte pasur shok. Ai shtoi se nuk ishte që qenë diçka e planifikuar ajo që ka ndodhur dhe nuk kishte pasur qëllim që ta kujtiste atë. Në këtë seancë në gjykatën e Prishtinës u dëgjua në cilësinë e dëshmitarit edhe i dëmtuari në këtë rast Arben Gashi. Ai rrëfeu para gjykatës në ngjarjen e 18 majit 2018, tutje ai tha se Gjavit Haliti ishte përplasur me të në formë të shtyrës dhe i kishte thënë lëshëm rrugën. Presidenca e Kosovës ka kërkuar zbardhje të rastit nga organet e drejtësisë në 21 vjetorin e vrasjes së kolonel Tahir Zejmajt së bashku me të birin Enisin dhe kushëririn Hasanin. Në këtë përvjetor u bëjmë sërish thirrje organeve të drejtësisë që të punojnë intensivisht në zbardhjen e vrasjes së kolonel Zejmajt dhe të gjithë bashkëveprimtarëve të tij, thuat në deklarimin e presidentës.
E ndërkaq kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lymir Abdixhiku me bashkëpunëtor dhe familjar kanë bërë homazhe në 21 vjetorin e vrasjes së kolonel Tahir Zemajt dhe dy djemve të tij. Abdixhiku tha se 21 vite më parë Kosova u trëndit me lajmin për vrasjen e veprimtarit të Qursisë Kombëtare, ushtarakut dhe strategut të luftës kolonel Tahir Zemajt, djalit e nisit dhe kushërit Hasanit, i cili ishte kryetar i forumit të rinis së LDK-s në Deçan. E Alianca për Armërinë e Kosovës në Prizren ka shkëputur koalicionin me Partinë Demokratike të Kosovës në Prizren. Gjatë një konference të jashtëzakonshme për media, sot të dy subjektet politike në Prizren kanë theksuar se deri të prishja e koalicionit ka ardhur për shkak të kërkesës për ndërimin e një drejtori. Majlinda Doda. Kryetari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj në një konferencë të jashtëzakonshme për media ka sqaruar opinionin publik pas shkëputjes së AK-s nga koalicioni i qeverisës në nivel lokal. Ai tha se ka kërkuar nga kryetari i degës së partnerit të koalicionit që të bëjë ndërimin e drejtoreshës së shëndetësisë për mungesë të performancës. Ata kanë kërkuar largimin apo zaventësimin e dy drejtoreshave. Zaventësimi i drejtorëve nuk bëhet në bazë të kërkesës, por bëhet në bazë të performancës. Edhe atë performancë e vlerëson kryetari i komunës. Unë kam vlerësuar që drejtoresha e shëndetësisë e ka performancën e dopt, përveç asaj si kriter sekondar është edhe motra e kryetarit të degës. Kurse drejtoresha e emergjencave e ka pasur një performancë solide, kurse drejtori i mirëqenies sociale ka pasur performancë shumë të mirë. Edhe dega AK-s në Prizren ka mbajtur konferencë për media pas ngjarjeve që ndodhën brëmnorë të vona. Kryetari i kësaj dege Besnik Krasniqi deklaroi se AK shkon bashkë dhe jo ndaras në bashkëqeverisje. Aleansa për Armërinë e Kosovës është trup i vetëm politik, nuk implementon politika as të zotit Tote, as të partive tjetër politike dhe do të vazhdojmë të punojmë fuqishëm për ngritjen e cilësisë dhe cilësisë tjetër për gjithë qytetarët e komunës tonë. Largimi i AK-s nga qeverisja lokale ka lënë ekzekutivin pa drejtor të shëndetësisë dhe pa atë të drejtorisë së në zëmirqenje sociale. Ky fundit u largua me vetë dëshirë, pasi respektoj vendimin e subjektit politik që përfatëson. Lajme nga bota. Në vazhdim ju lem me kolegen Gjyria Regja dhe më të rejt nga bota. Udhëheqësi suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei u zotua se do të reagojnë ashpër ndaj sulmit të djeshëm me bombë. 84 persona janë vrarë dhe mbi 280 janë plagosur në shpërthime gjatë ceremonive përkujtimore për komandantin e forcave të jashtme iraniane, General Qasem Soleimani. Asnjë grup nuk e ka marrë ende përgjegjësinë për sulmin. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken rikthehet në lindjen e mesme në ditët e shqetësimeve për zgjerimin e konfliktit ndërmjet Izraelit dhe Hamasit. Në anën tjetër, siç raportohet, sërish për 10 palestinesë të vrarë nga forcat izraelite, si në Gazë, ashtu edhe në Bregun e okupuar perëndimor. Forcat izraelite raportohet se po vazhdojnë bombardimet afër zonës së evakuimit El Mavasi në Gaza, një zonë ku ushtria më herët udhëzoi njerëzit për strehim. CNN raporton se nga një sulm në një shtëpi afër kësaj zone u vran 14 anëtarë të një familje, përfshirë edhe fëmijë. Gjithashtu raportohet se 10 njerëz janë vrarë në pjesët e tjera të Gazës, sidomos në zonat Deir El Bala, Jabalia dhe Khan Younis, që aktualisht janë nën bombardime. Dy ditë pas vrasjes së zëvendësshefit të Hamasit Saleh al-Aruri, kreu i shërbimit inteligent izraelit David Barna u zotua se Mosadi do të gjurmoj çdo pjesëtar të Hamasit të përfshirë në sulmin e 7 tetorit. Përderisa në kufirin me Libanin kanë rifiluar sot luftimet mes ushtrisë izraelite dhe grupit Hezbollah, zëdhënësi për siguri kombëtare i shtëpisë bardh John Kirby tha se asgjë nuk e ndryshon faktin se Washingtoni nuk do zgjerim konfliktin në lindjen e mesme. Ndërkohë, sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken mbërrin sot në lindjen e mesme dhe ndalesa e parë do të jetë në Izrael, në kohën kur po rriten shqetësimet për zgjerimin e konfliktit. Shefi i OKB-s për të drejtat e njeriut u shprehet i shqetësuar nga komentet e dy ministrave izraelit që bën thirrje për largimin e palestinezëve nga Gaza. Volker Turk u përkujtoi se ligji ndërkombëtar ndalon transferimin e dhunshëm të personave të mbrojtur brenda apo deportimin nga territori i okupuar. Sipas OKB-s, rreth 1.900.000 banor veshse janë të zhvendosur nga disa herë brenda Gazës.
Junta në pushtet tha se do të lirojnë mbi 9000 të burgosur në ditën e pavarësisë së Mianmarit, por autoritetet ushtarake nuk thanë nëse në mesin e të liruarve do të jenë edhe të burgosur politik. Në Grushtetin e vitit 2021, junta ka burgosur figurat kryesore politike. Prej atëherë ushtria në pushtet ballafaqohet me rezistencën e armatosur të grupeve etnike. Unioni Afrikan dhe Shtetet e Bashkuara bën thirrje për respektimin e sovranitetit dhe integritetit territorial të Somalisë. Reagimet pasojnë një marrëveshje kundërthënëse ndërmjet Etiopisë me territorin që e konsideron veten të pavarur nga Somalia. Një marveshje për dalje në detë dhe të mira ekonomike ka ngritur tensionin në rajonin e trazuar të Bririt të Afrikës. Nëse jeni të uritur, u duhet të shitni shtëpin, por ujrat tona territoriale dhe toka jon nuk janë shitje, thot një protestuese e zemruar në Mogadishu. Rajoni Somaliland është ndarë nga Somalia në vitin 1991, por nuk njëhet ndërkombëtarisht si shteti pavarur. Qeveria e Somalisë kundërshtoi ashpër për marveshjen dërsa mori mbështetje edhe nga fuqit botrore. Shëbaja një sovranitetin dhe integritetin territorial të Somalis në kufit e saj, tha zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Matthew Miller, kryetari Komisionit të Unionit Afrikan Musa Faki u deklarua në të njëjtën linjë, por si të vetë me deklarimet nuk bindin opinionin brenda Somalis që mban mend të kaluarën jo të largët. The last invasion of Ethiopia of 2006, in fact, invadimi i fundit i Etiopis në vitin 2006 në fakt ka quar në ngritjen e Al-Shababit si grupi më i dhunshë militant në rajon, thot njëri prej ish-ministrave somalez Abdi Ainte. Në kontekstin historik dhe geopolitik, vlerësohet se marveshja ka tronditur edhe më shumë rajonin e ngarkuar me luftra civile e politike si dhe krizat të mëdha humanitare. Argentinë hollën poshtë reformat ekonomike të presidentit të ri Javier Milei. Pakoja që kërkon të shfuqizimin e rreth 350 rregulloreve ka nxitur protesta masive kundër tij. Sindikatat thonë se masa shtrënguese në periudhën e inflacionit dëmtojnë punonjësit dhe shtresat e varfra të popullsisë. Parashikimi i motit. Në Kosovë po mban mot i vranë dhe me rreshtë shiu, temperatura më e lartë arriti në 13 gradë Celsius. Nesër parashihet të mbajë mot i ndryshueshëm, ndërsa temperatura do të luhatet nga 3 më e ulta deri në 11 gradë Celsius më e larta e ditës. Të ndëruar dëgjues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen.